Sa të dorë, dhe i ka kohë shumë shokë, sa kishin ndryshuar njerëzit të? Mas shkova me pa dhe gruan tënde të dashur. Masa nisë dhe ti tash, ti e din që ajo për mua është e vdekur, edhe nuk kemi të rësani që për mua për ta? Jo, jo, duhet me t'interesu. Pasi që jetë ty, pëse s'pjo të regon fëmive, të vërtetën? Qonë s'jam nëna e tyne. Diçka, dilloj këtë te. Qka ti thëmë nëna atyre? I mora dhe lërgove nga nëna atyre që disa vite. Po mund shka jetë aty këshyrë fëmijë të saj. Edhe në duhet këmë fëmijë. Ata e fëmijë të tu, ata e fëmijë të tonë. Kërkush nuk eksiston mesin tonë. A kuptovën? Rita. Ishe deri tash? Isha me vlerëtën për kafe. Pse u bunë u bëj? Po, u prish kirin rrugë dhe... E që bërë pasaj? U ndal një këngëtar dhe në ndihmoj. Cële këngëtar? Një farë bejlin të. Alo? Alo? Rita, unë jam aja Bjerta, aja vajzë e cila më ndimove sot për veturën. Po? Ju sjeni, arrit një mirë? Po, një këndi. Ndëgjom, sot ke arruar një parësyzë atë më veturën time. Po? Atë si ku ndalu? Mund t'i bio, në ku do që t'i është nuk është problem. Jo, s'ko nevoj. Po pja bëjmë shtut. Për të akon, dikon, veç me dy kushtë. Aha, cilat kushtë janë ato? Kafet mi paguon dhe me marra të shoqe. Tëmë, tëmë. Të kam ikon e vetëm, por nuk po di se qka të tregojme, s'to ti të njejtë për mua. Pse Zoti s'po më përgjitë në lutje, pse duhet të vazhdoj të jetoj, kur këmbë të përmboj, kur s'mun të luftoj për vetën, kur e gjithë bota me shikon me një qinë ndryshë, pse? Eh, miku im, qfar faj bëra që mbeta me këtë karotë, qëfa jetë është kjo kur fle dhe gjumë pas një shpresë?